Një sherr ka ndodhur në një lokal në Tiranë orët e para të mëngjesit, duke përfunduar me një të plagosur. Mësohet se në lokalin e natës ku ndodhi sherri ka performuar Rapiridon Fenu, i cili në një reagim në rrjetet sociale ka konfirmuar ngjarjen. Për të qetësuar fansat e tij që kanë pyetur nëse ka qenë edhe ai i përfshirë në këtë konflikt, në një video postuar në Instagram, reperi shihet se është mirë dhe sherri ka ndodhur pasi ai kishte mbaruar së performuari në skenë. Inshallah ata që kanë pasur probleme janë mirë. Inshallah s'kan asnjë problem në spital. Ata që janë preokupuar, që dua shumë por jam shëndosh si molla. Krejt stafi im ka shkuar në shtëpi. Pasi e kemi ikur ne duhet të jetë bërë diçka, ndonjë poshtërsi, por ne nuk e kemi idenë se çfarë ka ndodhur, është shprehur Don Feno. Personi që ka mbetur i plagosur nga sherri në lokalin e natës është një 39 vjeçar. Shërbimet e policisë kanë shoqëruar deri tani 12 persona, devion puna për kapjen e personave të tjerë të përfshirë. Sherri dyshohet se ka nisur për një vajzë.